Jemi sërish në Breaking, kam në studio avokatin e njohur Romeo Karaj, gjithashtu edhe analistin Arben Meçen, në lidhje direkte me ne është edhe avokati Arber Hoxha. Diskutuam në pjesën e parë të bisedës sonë rreth mandatit të ish-ministres Gjaçka, por nga ana tjetër SPA ka vënë në sekuestro preventive të gjithë sipërfaqen prej 10.592 metra katror ku Artan Gaçi do të ndërtonte kompleksin turistik. Po, çfarë do thot për ju kjo? Do thot që spak me fakte dhe prova, deri diku të pa kundërshtueshme, pra për te dyshimit arsyeshëm, bashkëpuni me gjykatën, pra është miratuar besoj edhe në gjykatë, posaçme, që të vendosi këtë mas për parandalimin të tërësimit saj prone, e cila është pjesë e një objekti hetimi në basë nesër dhe gjyqi, dhe mund të kemi një ndryshim situate ku personat mund të gjende për para kryrës e një veprës penale, që të faktohet, dhe dhejmë tani mendohet që kemi falsifikime, kemi të tërsime, kemi kalimin tani si shpatuhet dhe në kushtet e konfliktin interesit të kësaj pronë shetërore pa shpërblim tek një biznesmen që ka lidhje, ka pas lidhje me vendimarin, dhe besoj që këto janë masat minimale që merën të rase dhe të duhura për mos jetërsimin e këti objekti ekonomik që në këtë kohë është dhe objekti timi. Zoti Meçe? Kohët janë produkti vepës penale. Përderi se janë produkti vepës penale, kodi procedurës e njef sekuestrën konservatorive të tjera. Jemi në dokushte. Është procedurë normale, domethënë. Po është procedurë më se normale kjo. Në qoftë nuk do të bëj ishte e debatueshme, që është bërë është normale. Mos harrojmë që kemi dhe Goro në burg për këtë punë. Pra, gjithë kjo procedurë për të vërtetës nuk lidhet me Gaçin. Pavarësisht siç është tek mund flasim ne në këtë moment, sepse nuk është lidhet me akuzën nga bashkia, pra tani jemi në kuadrin e falsifikimit të bërë në korridore shtetërore. Po nuk jemi në debatin e madh që po diskutojmë ne të investorit strategjik. Fare, fare. E kuptoj. Pra nuk kemi implikim deri në këtë moment, të paktën në procedurën siç është të Gaçës. Pra kjo sekuestro ka lidhje pikërisht me çështjen që është hapur ndaj Jorgo Gorës. Po, sepse është bërë falsifikimi, produkti është kjo tokë futet në sekuestrë konservative, por ne nuk kemi një vendim të spakut që të blokojë vendimin e qeverisë tashmë për investorin strategjik. A kur të bëhet një gjë e tillë? Jo, është çështje tjetër pastaj. Atëherë jemi në kuadër të mendoj që i paraprin, domethënë, dhe asaj që do të dimë më mbrapa shtesë që thash, vendimi të marrë në kushtet të konfliktit interesi. Pra, edhe zhvillimet e sotme, gjithë ato është i paraprim, pa do të jetë brenda kjo me ato masat penale, me atë proces penal që ka qenë përpara dhe me këtë që pritet që mund të vijë. Atëherë, nuk e di, ne kemi avokatin në Hoxha? Po. Një mendim nga ana juaj? Është një procedurë dhe prokurorisë së posaçme, për aq kohë sa dyshohet, të paktën ka një dyshim të arsyeshëm të bazuar në prova që gjithë praktika është e falsifikuar, që nga akti marrjes tokës pronësi, praktika përcjellëse dhe gjithçka tjetër. Në këto kushte, patjetër që në praktikën e saj ka dhe një hetim pasuror, i cili është, le ta themi, një kolateral, pra një kolateral në aspektin financiar, po efekt kolateral, efekt anësor i këti procedimi. Me gjitha të pa tjetër që Zoti Gaçi, duke qenë prunari i sendit tani, i pasurisë të paluajshme, pa tjetër që preket drejtë së drejti. Unë besoj dhe jam i mendimit ashtu si dhe Romeo, që është një paraprirje e le ta themi e një procedimi penal të mundshëm pa dashur edhe të prishim edhe sekretin e timor që mund të ketë prokuroria e posaçme dhe zoti Datun në raport me zotin Gaçi. Patjetër besoj që është çështje kohe dhe më pas sigurisht që do të shkojë për vendimarrje pranë gjykatës posaçme edhe vendimi i Këshillit të Ministrave. Megjithatë duhet thënë që sido që të vi puna preket apo jo zoti Gaçi nga procedimi penal, pasuria e tij e paluajtshme, fat mirësisht për shtetin shqiptar, do të kthehet në të ardhurat e shtetit. Pra do t'i kalojë në pronësi shtetit me të drejtë patjetër.
Një tjetër lajm që mbylli javën e shkuar ishte dhe ai që vjen nga gjykata e lartë, e cila ka rrëzuar kërkesën e zonjës Kryemadhi për rikthimin e celularit të sekuestruar nga SPAK. Zoti Hoxha. Është një procedurë faktikisht do ta themi do jetë prapë repetitive. Normale. Me zotin. Është një procedurë normale e gjykatës së lartë, nuk pritej më shumë se kjo vendimarrje. Patjetër që është në të drejtën e saj prokuroria e posaçme që mjetet për kërkimin e provës, ashtu siç janë dhe kontrollet dhe sekuestrat, të veprojnë mbi persona ndaj të cilëve zhvillohen hetime. Pra duhet thënë që kjo është prova indirekte, le ta themi, që ndaj zonjës Kryemadhi ka një procedim penal, pasi nëse do të ishte si person ndaj të cilit, pra ta djeni, ose le ta themi në terma popullor si dëshmitar, asnjë dëshmitari nuk i sekuestrohet telefoni përgjithsisht. Vetëm në raste shumë të ralla. Pra, ndaj zonjës Kryemadhi, pra që kohë sa i është sekuestruar telefonin, ka një procedim penal. Për çfarë është procedimi penal? Dhe për çfarë po hetohet, atë di më mirë zonja Kryemadhi dhe pyetja duhet t'i bëhet asaj. Me gjitha të vendimarrje gjykatës së lartë, ishte mëse e drejtë dhe pa tjetër që ishte një vendimarrje e pritshme. Ka një procedim penal për Kryemadhin, thotë avokati Hoxha. E dëgjova shumë vëmendje avokatin. Ka shumë drejt kur e thekson të fakt. Mendoj që të jetë më pak të themi ka një procedim penal. Kur të indezit gjithë motorë drejtësie, do të ketë një pa fund procedimesh penale. Zonja në fjalë ka pretenduar që telefoni i përket asaj dhe shmarë në formën e jo të parashikuar nga ligji, si shka qenë rasti Ametajt, kur fliste për sekuestrimin e vilave bashkëtuzve të tje apo njerëzve të tjerë të ti, familjes ti. I është marë, besoj telefoni në banesën e nënës saj, nuk ka pas nevoj organi akuzës dhe gjukata që të kërkoj heqë imuniteti, pra të mos e shtrinj të imuniteti, mos mendojnë që mund mbulojnë me imunitet të gjithë fisën e tyre, është parashikuar mirë ku shtrijen, ku fitë e imuniteti. Besoj ka shqetësime sidomos për këtë telefon që po kërkon. Se? Ajo e di pse tani. Pa kanë bërë, e kanë thënë, e kanë bërë, të më dhe bile më shumë kanë bërë, se kanë thënë, të më thënë. Të paktën, shpresojmë që nga këto që ne amendsojmë, të kenë gjetur diçka për këtë çift famëzi të politikës shqiptare. Besoj në të ardhmen do të kontestoj si provë, se nuk është marrë në formën e durë nga parashikuar në ligji çfarë do të gjetë në të telefonë. Po me sa di unë SPAK u shtreguar shumë i gjërë në mënyrën e investigimit ti, besoj ka vajtë deri tek parokjerët, dhe më thëmë, për të punë. Këto i din që përfshin njerëz të tyre të familjes,